Following the breakup of Yugoslavia in the 1990s, several countries gained independence through a series of wars. These were Bosnia, Croatia, Slovenia, with Kosovo being the last one to gain independence in 1999, though it wouldn't be official until 2008. But that was not it for the Albanians living under Serbian rule. In fact, it was just the beginning of the Preševo Valley insurgency, where thousands of Albanians would fight until 2001, hoping to get the areas of Preševo, Medveda, and Bujanovac to become part of the new state of Kosovo. They were the LAPMB, or UÇPMB, but this video is not about the conflict. Instead, what you are about to hear is an eyewitness account from a soldier who was serving in the LAPMB. His name is Gani Sadiku, and here's his account of the Battle of Rovic in 2001. U kon me muhe u plagu fort edhe unë e kom kapur një shtëpi ka qenë afër edhe ajo shtëpia me do bloka I shkon e motu me dritarja edhe unë I kom shty me kom blokët I kom qitën në podrum edhe e kom kapur këto kastrata aripi është e kom shtim podrum kure edhe nuk e dishna sa është I plagos ku është edhe kom deshen në atë kohë që e kom deshen ka arë që Sami u kshini kur ka qetra unë ka hini mrenda kastrata aripi s'ka mujtën I shkon një kauq aty s'ka mujtën me netën rahat po qështu në kauq Ki plagos fa? Po I plagos kastrioti Për atë Samia Ja, Samia veç hini me këshyr po. Edhe unë e kom deshen Kër desha ja kom 1, 12, 16 bira I ka pas shpind ka una gjatë 12 dhe 16 bira ato granata, copat granata I bin ato copa, tima, trasha, shaska aty edhe këna lajmru Shaban Ukshinit ki u kohon se ka u heq luftimet në Rovic është një njeri I smuti këna thonë ka ardhë ki kur ka ardhë ki I ka po shok në ngushtin kohon ja nisi me kajt Shaban Ukshini ja nisi me kajt edhe kastrata aripi tha mos kaj në vend që une me thonë të shka I zmut ti kena dal une ki Sami Ukshini Shaban Ukshini Bardhili nuk u konë aty kena dal për asë shpije edhe I nësjedh me dal në rrugë kryesore plumët kanë shu si breshë plumët se nalës edhe këta I në leku për të Karovica unë e vinë frontale me treleze më parë e ju një shumë nërë me gjujt ti mbroj këta që atë mi mbrojtën kastriotin Sami Uksinin Shaban Ukshinin mi mbrojtën tërheqje ama plumët kanë shku shkijit kanë gjujt shumë aty u konë s'ki pas 5 centim pa pluma kur kanë dalë në rrugë ki u plagos në rrugën Preševo-Rovic ki u plagos Shaban Ukshin u plagos në mune mos kom pas lidhe me këta këta I shku në vinë frontale prontin balën balë me shkitja në konë që ashtë inu balën balë me shkitja në konë po unë meta vetë më këtë shku në ikër këtë hupën së rishipsh në më kërko jo valla edhe mua kër më ka gjujtë në granata fundin ka gjujtë këm pas 2 thasë që ka shumë për tokë e më konë I shtrin në rëjë thasë me vum me gjithë thasë me këtë më këm shu të kërlek shu këm shu të që jo nu edhe u bo më ndërpre lufta nestit u ndërpre lufta komandant shpëtimi I zonës operative të Lukinës Preševës ka thonën ka po telefon ora 12 natës a ki ndi për këta mos të ka lajmru ke dhe ke mos të ka lajmru në radiolidha për në telefon thash ja unë jenë konë kanë shku mos di kur zonë të nestit u bo marrveshja ora 3
I na bot tërheqin këtu pari, na qëtuj na kun granatat kanë rrasë që bum na përcesin me na ama dekur I mirshin koordinatat. Me na gjujten na hesmi. Ama qëtu nalëm mi marta, ka 4. Qëto këshyri qëto. Qatë ju konën gjipi. Shka me falë pse I tell the microphone's in front so it might not hear him. Mikrofoni është këtu po thotë edhe ta rrof më mirë. Ha? Çto fol, po të rrof mikrofonin më mirë. Po, hani. Edhe që të konë gjipi, u të konë gjipi kryq. Atë gjipi suzi troper u konën, edhe une I kum grati gjipi shtabit, ka qenë I gjipi. Unë kum hesma atë gjip këmas, besedimen, kum qull me t'jasht me shena konë. Bile ka qenë kryetari grupit negociator, ka qenë Amerikan, Sean Sullivan. Jemi se harroj kur. Edhe kum folë me to drejt për drejt. Jo vetëm ato ekipi grupit negociator kum folën bashkë me ta. Na Gjermani shumë ishte vesh, anglisht ka pak mish me vesh, pa problem. Ata kuptojshin. Gjipi u konë qatë, kur kanë ardhur ushtria, nanu, se gjipin e njofta une. Kum shku une, I pari, kum rinjë, të në kanë ardhur e qerta, unë po të kaldoj I pari, une kum rinjë, te gjipi, kum hyp pionës të epër, se nalë ka qenë thera. Gjipi ka merë në hava, nalë, e pinon të epër, kum hi, ka dera për mas. Dhe një derë që ka për mas gjipi, kum hi, aty u konën, për mas të gjipi, jonë karika, për mas të gjipi. Sami u këshini u konë qështu, Shaban u këshini për mi, Sami u këshini një deshën vetëm mbrek, cullak, qërët, ketë vesh mbrek u konë. Deshët I ka pasën në karikën e parë të gjipit. Aty, a kupton. Prandaj të në thojnë jo shqiptarë që është, atë gjallë. Shqiptari me bo ata, I zguzon me arë mo të gjipi me se e njef ti, e njef mune, atë e njef dikush. Zguzon me arë me deshe, me amarë deshët e me. Radio Lidhin e ka pasë Motorola, ka qenë me 100 kanale, ka pasën Shaban u këshini. Edhe komandant Delta kanë qenë bashkat. Edhe kanë tonë I këna nëzirë pjetë gjipit, ndo traktora, I kom gjetën Sami u këshinin, edhe Shaban u këshinin në gjip, sikur që shtregova. Sami u këshini për funjti, në gjip, Shaban u këshini për miton, në breku konë. E kom di që 4 janë në gjip. Mirë po, kom lipën që të pari këna këshyren. Mos është ndër gjipa, diçka, mos ka metën, nuk o di. Nuk I këna zi, veç 2 këna zi, 4 në konë gjip. Ata 2 këna shku në shtab, më gjere, konë shtabi. Këna lejmru kryqi kuqe ka pas Selin Bianoc. Numërin telefonit me palon kryqi kuqe. Roti Krojs. Edhe këna lejmru qështu në gjarja. 2 I këna gjetë, 2 nuk janë I luti me marë masa. Kryqit kuqe këna lip në dim. 3 ditë e kanë gjetën, a 2 vallat 3 e kanë gjetë që të është një pus I madh I ujit. Po. E që atë e kanë gjetë bardhylin në pus. A Kastriot Arifi 73 metra që të u konën, 73 metra largë ishte konë për këtë ujit. Edhe këshin gjetë gëzholla aty që ka gjujt, kish pas gjujt I ka pasër 2 karikatora, I ka argjush ata dhe kanë vro. Edhe tërheqa këtu, për maqere, jo, përfundoj dita fundit, 4 dit luftimet kanë të ashpra në Raovic, 4 dit, 4 day. Në Raovic 4 dit luftime, sigur që dhja di manë me më të I pak. Po, 4 dit në Raovic, po, vesh. Këtu është dita fundit, e 4 dit që u bot tërheqja që I në vra këta. A fillimi ka qenë në Raovic për timit në Raovic për Presheve, ka qenë ati luftimet e ashpra në konën. Ka na unë ka pasën, ka jua që ka tërla, kur kanë gjujt Kamullini, kanë gjujtën
me aeroplan. Aeroplani, qyre, nuk di shka ka ndodhën ashe, ka tërla, ka mullin, ka una ju në thonë. Mirë po, i përvojës, aeroplani, të parën herë kur të kaloje, shti mosh ma moderno, shti ma përsosme. Amo qëra herë ka qenën, aeroplani ka kalu një herë e ka incizu ku je. Prite 5 minuta ose 10 ma shumëti, u këthy dhe që ti ka gjujt. E kështu që ka qenën e taktika jonë, që nëse kalon në helbet e aeroplani, duhet më të reqë me ndru vendin, se që ti ka me gjujt. 5 minuta nuk zgatin. Mujtë deri në 10, ama 5. E që aeroplan, unë shka, i veti shka mojnë mend. Ka dal, ka rovica, ka shkutën e ka, në të nusë frengit ka të kodrët e Bugarinve, në thonë, u kolla, ka vranja ka shku. E ku pa aeroplani. Shti thash, ki aeroplan ka me gjujt, unë ja që janë, unë s'kisë në ku me shku në qëti në asfaltin konë. E të mbraj që asi, a të në gjujtit e tërla. A që të mëllini që gjujti, a di. E kum ditë që ka me gjujt. E që ka është kjo dita 4-ta unë shka fola. Po, para ditë është në tonë ka Presheva, po nëse doni unë mujtë me dole ka Presheva. Këta janë dekën heroikisht edhe luftetartë Zoti Bekoft që ka unë jetën për liri. Na nuk jemi okupanta, na nuk dojmë vendin e huj, na dojmë vetë vendin tonë që ne kalon baba gjyshi, që ty të kalon baba gjyshi këtu që kjo këtu, që kjo është. Ju përshëndes juve që këni dajtë në kohë, me arë, me bonin qëzim, se unë do të vdes, mirë po ju do të jesni, do të vazhdoni kujtimet e luftës që këtu derë gjak për vendin për tokët tona. Ju përshëndes juve, respekt, tyje, familjes tonde, edhe një po e tregoj, familja e ju, familja kisheve, ma familja ju, jo ma të larë, familja ju, kur nuk ka ikën për luftës. Këto e di historikisht ka mbetën, brez pas brezi kanë tregu, se familja e këtinme nuk kanë lishu vendin kur. Kanë bosha, kanë boa, ka vrasë, sen qëtë i kanë nejë. S'kan ikën, kuptove. Understand you. Thank you very much. Thank you. Faleminderit shumë. Faleminderit. Thank you for watching. Like, comment, hit subscribe, and be sure to share it with others.